Mitrovica, televizioni parship në rajonin e Mitrovicës. Alo! Alo! Selia e kryesisë partive shqiptare? Alo! Selia e këshillit e partive politike, alo! Këto është i Vishi! Jaroni me Vishin! Shoku i... Po, urdhroni, kush është telefon? Kom me kërkali! O, spanie, ta burë, falj! Falj, kush për duhet konkretisht? A po bërdita për burë, po më nevojitët dikush prej kryesis. Mëre, unë jëmë sekretari kancelaris. Te nga pëllaj mërë, shajpish. Pre nga? Tashmë nuk po një diçkat, po më doke se telat e dryshkun më tonë, ha? Mëre, vdesha me të pytë, kështu te ka pëllaj mërë, hesh. O, prej Frankfurtit vërë burë, s'ka i Banhofit. Prej diaspore. Ha, bre, burë, qka e të fun? Po, da që paska telefon, ha? Po, qështë jo, mëre, po këtu jo në lidhjet e mrekullushme, veç atje të ju pëmdo këtë diqka nuk jo në lidhjet partnira me sapë. Ja, ja, tash jëm të të një mirë, po cilin t'i bedo për jantarit kryesis? Paj, nëse bon kryetarim, nëse jo, le të mlebron kur do që tjetë. Po, kuja që lëve, bre, burë, në pik ditës. Jënë me një dorët në lidhjës urgjente. E, mirë, pra. A bënd të më informosht ti? Po i pas jëm sekretar, teleksaxi, faksaxi. Qka dushti, fëll me vurë, qka pëtën, fëll. Pasi neve kemi marë pjesë aktive në demonstrata, më kanë zhjithë sekretar të sindikatave të pambarur të gurbëgjinve. Anëtarë, të këshilit për pajtimin komtar. Haj, bilburi, pa atit e kjeja, për në kong mërë të kanë gjithë këtë bre, në kong. Nese bre burë, që. Unë i gjithmonë jam sakrifiku për liri, e jo për një kong në qifteli. Jo bre burë, për për çka dushë se pasha zotin ja ty të kanë të ja kërku, tjesh. Kjore, kaldëm ti mu a shpallët Republikën në Kosovë. Paj për vurë, qësh me të thonë letër fësh, letër e shpallëm republikë, dokte i bëmë, dë sene, dë... O, sekretari kryesis, di gjëmu, kure kemi shpak, unë jënë konë atje për vurë në Kosovë, po mandej që ka bëmë, mandej. O, delegatët rima me fletë, mi të sëkëna, e mërën me vete dhe ikëm për vurë, që dhe u bu në referendumet, qëta është kam fillu edhe në Macedoni, e masane qështu bre bu. Ha, le ju me referendume e apela, Ja, tashë kemi kanale, kemi mri dhejt e zgjenjet e lira. To bre bur, të po të mjerë, kanë dom ti mu, a keni shpallë Republikën a ju. Hengam bre bur,
qësh me thonë. E kemi gatu edhe se kemi gatu. Ka dollë që shush një buke rëmullak. E madhe, është e pjekë, shu e madhe. Po diso patriot tun, lider tun, për dojmë jashti popullit dhëmë në buk. Hoj bish, kësh bektesh mi revesh vetë, se zdi qka me thonë bre burë ma shumë. A ka shku prej atyit milicia, specializacia ajo? Ja, ja, bre burë, ja, se që tash pëvin fërtat e natës. A dhe ditë, natë, matë, patë. E, ka dhëmë, a jo njekë masat e dhushme, a jo në dy gjingën punë bre? O, burë, kemi përkrojnë në sindikatave evropiane. A jo ndru poret, a ale përbo një alëshverësh me dinar. Pas, par dinari bish burë, këtë marë ka frama të këtë lejdolar, ne, kush ka qështë? Po pas ka me të puna që se komlon bre burën e. Qashtja ju internacionalizua, për mervesh, në krejt bëtën. Që po më përdirë mërë vlo, tash herashtu, herashtu. Dhe, i besh, tash për lypëm shtetë neutral, së vranë, bre burë, së vranë. Qysh bre, me Serbi e Jugoslavi, po këta të mitë nuk pajtohën, bre burë. Diso varianta, diso kombinacione, Evropa, Amerika, burë, pëtën, a Gjermania, atë hen Turki, këtu prek ne përzihet. E, qka për thonë për punën tonë, Austria, Zvicra, Gjermania? O, i vesh, kur ta pranën Gjermania te ka hongër këtë Evropa. Mirë pra, mirë, po kryt ka pjo punë, hajt natën e mirë e përshkoj të flejre, ha. Hajt me burë natën e, no. E na oli pasha sytë. A, me pashu një, e. Drejtori po më duhet. A jeni u shok afarist me drejtorin? A jeni personalisht shok me të? Apo ndoshta jeni kushëri në lidhje familjare me drejtorin? Edhe njona, edhe dyta, edhe treta. E po atëherë, drejtori është në mbledhje. Është në specializim të menaxhimentit në botën e jashtme. Është në udhtim zyrtar në botën e jashtme dhe do t'ju pranojmë brenda 5 minuta. Sulë mua, rëllu që ka edhe lomshin, edhe penin, e ki në dorë. Në dash të filloje, e në dash pështjeloje. As te hava, as te huma. Qef, o qef, që bën dervishi, raki rushi, e tulle mishi. Yeah.
canta Dione e se può mi perezine. Quali scicci risotti ci e crolli in macchine. Quali mer pascireno e ci codino nerehi. Quali te viene bozza e tu un getto carcine. Quali cani heci e ti ma buona messine. Quali per me iecol e screte no merezi. Quali ingoi per il vinato e canna che noi non per mie. Quali ingoi per il vinato e ci cosca posso aine. Alla cerat peçvari dekane. Rumi çavinka Priştina peçava, luan koka perspektiva politikaki. Angluni pe interesant but kumpiri beşkerava. Raskapel serbikaki masuz javo buçkatu. Sosebepi kosovaki metohiaki, kopilik Milutinović telenge gjall. NATO but procedura akadike. Kofi Annani a solana startika jugoslavikaki dikte da jaki va, ama se rešava situacija. Ha, edhe këta shëqër zëtit kë kanë mu shmen, tha dikte da jaki va, shkovi pa da jak se han, ten ran zyrja si ka dhe ole, tak. Harabia. Ehlen ve sehlen, bismillahirrahmanirrahim u rahmetullahi u barakatu. Kosovo, rais Kosovo Ibrahim Rugova u rais Amerikija Bill Clinton, hamdurillah sadiq kabir ve kul şey tamam. Shukran rais Amerikija ve shukran NATO. U wallahi kulu kuiz وشكراً أسكرية أشكى وإن شاء الله بركاته وصربية إن شاء الله موت وكل حرام مع السلامة هايت حراب بري كتير أثا أشكى أثا زوتي ذو بركات أشكيت كريت حرام شمير كتزير رايونان. Buonasera telespettatore. Kosovo. Della Kosovo problem grande. Deca tutto europea dall'avere. Forto toleranto serbian criminal fascisto. Jugoslav politicano tutto cenno surato. Capite popolare scescel bella cosa originale. A tutto completo l'apero. Nato tutto
Tutto Milošević Forto, Deka Clinton Proto Milošević Forto Magarezzo Politicano. Arrivederci. Uè, c'è ta magnaccia ne spirten, sta calet la pera Magareta per schie. Uè, credo io che è mura ne verbre, o schie bre, ma mi bre mit ne veti in brenga ne zyren. Enrai? Shiku së nderuar po japim lajmet. Në krahinën jugore të Republikës së Serbisë, në Kosovë dhe Metohi po përgatiten zgjedhjet e lira. Për këto zgjedhje shumë demokratike, nën kryetori Zoti Sheshel ka granatuar, më falni, garantuar se do të jenë të ndershme. Të gjitha pakicat kombëtare në Kosovë dhe Metohi, si rëmët, muslimanët, egjiptianët, gëranët, turqit, si dhe shqiptarët, u binden se foti i tyre është i lidhur ngushtë me Serbinë dhe në kuadër të Jugoslavisë do të ndërtojnë jetën e tyre të lumtur. Shiqut lajmet, miru pofshëm. Aș picărit hebădalit. Ani păran păran știu. O direcit hong iaure vre. Ani din or preme sus pașa. Ani din or me sus pașa vre. Ani din or preme sus pașa. Ani din or me bani se me sus pașa. Ani din or bani se me sus pașa. A vishni dinar, bre! A se spasha, bre, vishni dinar! O, gjina, he, gjina! O, po qish mës më të adhon t'ju një dinar, që e nona përsa dok të fmive! O, a të rrit njera, lëke! Lëke, 15 pare mi ke dhon! 15 pare! S'te kë një dinar! Cui peti djali jam? Që kësheri vetë ndash? O, zëti boft, Rahmet, po t'jam se që nuk kësheho djali jam. Ja, loke, une shë, po pezavencej këlligën teme, aj nuk kështë, po aj ka shku në film, o t'u e këshur Titanikun, po unë jam shurdh me met, as një as fulli. Allah, Allah. Bilbilin e futën në kafaz floriri, por vatanin e vetë pëlqeu. Janë tri tuta. Një ndërmjet likure e mishi, një ndërmjet mishi e ashti, e një ndërmjet palce e ashti. E kjo e treta kur t'hin, është shumë shtirë me shnosh. Kalin e kalzon garkesa, e njerin e kalzon qëndresa. Kush ka vdek për atë dhe, nuk ka vdek, për ka le. Shokëtën, falni, zotrin të respektuar, unë si kryetare e aksionit historik-geografik pajtimi fetar, komptar, ndërshqiptar, ku më ka zgjedhur populli juaj, po edhe imi, duke mu lutur përmes apeleve, përbetimeve të ndryshme, në shtyp, në akademi, po edhe në kafene, kudo tjetër, për t'u vënë në ball interesave ndërshqiptare, kam derin pra shok, më falni, zotrin të nderuar, kam derin që prej ush të kërkoj pajtimin e konfesioneve, feve, antatët të cilave jeni pikrisht ju. Kemi marrë një detyrë të rëndë Allahut Gjeleshanehu. Një mision krejtësisht të shejtë, krye në vete, o Jezu. O Krisht, po kjo i te kalon mundësit e njeriut, o Krisht. Ju lutem pse thuani kështu? Ju dyshoni në idenë e pajtimit, apo në aksionin e bashkimit, apo ndoshta dyshoni në idetë e mia të vlazrimit të kombit? Për sa u përket muslimanve, honë e don jemi të pajtuar. Unë kujtoj se edhe të vlazruar jemi, që nga herë? Por më tepër, nga anë a jonë krejtësisht të bashkuarë.
Kam një lutje, shok të nderuar. Falni prap, zotrin të respektuar, kam një lutje. Ju përbejnë Allah, Zot e Perëndi. Ti lam tashmë një herë e përgjithmonë këto parula moniste e refrene socialiste. Epoka e marksizmit dhe leninizmit ka perënduar për jetë e motë. Kështu që populli ynë demokratik, kombi paqedashës, shteti ligjor juridik, pret deklarimin tuaj lidhur me aksionin, pajtimi fetar, kombëtar, ndërshqiptar. Urdhroni. Wallahi, bilahi, tashmë i kimi tonalirit fetare. Pasha Perëndin, kisha e xhamia po na mbin për ditë. Për Krisht, salat e sporteve, depove, u bën faltore. Mirë, kirejt, kjo është në regull, por populli ka sy për të pare, kombi ka vesh për të dëgjuar. Prenda ju lutem, deklarohuni, a jeni për pajtim fetar, bashkim kombëtar e vlezrim shqiptar. Allah ile, më s'ka ardhë prap far urdhri prej se larti. Jo, në demokraci nuk ka urdhra, por ka regull dhe ligje. Në mësë është në një insistimi partive tona politike? Interesat kombëtare janë mbi partitë, mbi forumet dhe mbi shoqatat. Me siguri është puna për ndonjë apel nga Evropa Perëndimore. A, thua se ata s'kan punë tjetër, vetëm të meren me çështjen e bashkimit të shqiptarëve. E pra, e mira e së mirës, le të bëhet një anketë popullore. Një plebishit në shkallën gjithë kombëtare, me dhe mos duhet. Që besa, pa një referendum gjithë shqiptar pa kufi, hiqbën. Ti bijem shull shqip, kur të bëhet pajtimi? Në verë, kur ngrohet moti, e natyra për të rritët. Në vjesht, kur piqen pëmët e mbushën hambaret. Unë po them në dimër, kur prano gjohu të shtin pacull me mirë. E jo, vetëm në pranverë, me njëherë pas gjithjeve, se pas taj kush e di se qka bëhet, ndodhin... Kur të bëhet bashkimi? Në Athinë, apo jo burra të këti dheu, në Athinë. Në Romë, ku është qendra e qytetërimit evropian. Jo, po në Stambol, midis tre djetnave, në Stambol. E jo, në Tiran edhe atë të sheshi Skënderbej. Dhe në fund, si të bëhet vëllazrimi? Duke u penduar. Duke u betuar. Duke u falur publikisht. Jo, zotrin, jo, por duke u përqafuar, duke u puthur dhe duke valzuar. Zëjusha shkestare po na pajton fetarisht. Feja e shqiptarit është shqiptaria. Po bashkohemi kombëtarisht. Ne jemi të bashkuar që nga Skënderbeu e këndej. Po vlazrohemi pra shqiptarisht. Shumë jemi vonuar, shumë. Evropa s'na pret. E si të hymë në Evropë të papajtuar dhe të pabashkuar? Allahi të rujtë më zëjusha shkenstare. Jo, unë jam vetëm një nga ko-kreatorët e këti aksioni fisnik. Ka marrë detyrë të shenjtë dhe mision historik, e ky është një akt i papar në gjeografinë e ruzullit tonë. Zonjusha shkencëtare, pse nuk pajtoni ju intelektualit njërë? Sa u përket intelektualve, ne jemi të pajtuar dhe nuk kemi kurfar paraqykimesh. Edhe ne fetarisht jemi të pajtuar. E sa për bashkim, le të flasin hoxha dhe prifti. E qysh po mendoni të na bashkoni zoja shkencëtare, kur ne jem të ndarë në disa republika, në disa krahina, në disa zona balkanike? Shumë thjesht, do t'i thrasim antarët e të tri pjesëve. Ne kishim një ideal të gjithë, por hartat disi janë ndryshuar. Po të pajtohemi njëherë në letër, konkretisht e pastaj në territore. Nëse intelektualet më rinjë të pajtojnë popullin andej këndej kufirit, edhe ne besimtarët jemi në dakon. Po Evropa edhe Amerika po thonë daj nga daj se ne jemi shqiptar e jo Gjerman. Qysh mëre nuk jemi Gjerman, po na jemi më të vështirë që ata.
Që mënirë pra ta bëjmë? Me para? Me pas? Apo me luft? Jo, me luft asesi. Ne jemi paqedashës. E di që gjua shkencës është e rënd. Po unë s'kuptoj që... Unë mendoj se kretë këtë punë duhet ta bëjmë me fjalë, me këngë dhe me valle. Gëzuar. Lëm goja më zëjusha shkencore. Shë bekuar, marim shë bekuar, e të darë zotë, ma. Pra, të valzojnë. Elhamdulillah. Ajde, baba hoqë. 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 Ajde, Kështu, një farë Petrit Sulejmonia, diku ka shpin. Pre ka Jonata? O, për për dujeve s'jam e po, s'po me me zhet. Valoj, qa punon a i? Qa punon di shka a jua? Punon me punon, po. Se diku ka shpin, ja? Valoj, nuk e di, nuk e di. E morë tu, që ta shumon një morë. Pane, po. E... Po po ta kalzoj një hiqaje deri sa të ka përcet dikush me të kalzu se ka kosh një na jaroni, unë se di valoj.
I shkon shku një i let prej menve pe gatuni ton një henshire. Për herë para i për vjenshire. Ty shetit qeri që ashtu ty shetit. E shen një kasafone ku i shikun djerën do desh. Ini a i puna mor pa që pithot kasafit. Për qka ju në tha që dobre? A i tha desh mëre, desh. Qka bot me ta, qysh bot me ta? Tha hohen. Për qysh hohen mëre vlon? A i tha për i kaldon kasafit ti, tletit për i katunit tërë. I kaldon. Tha adin shka, mas pari mirët e lohët e. Basanina tha, shtihet e zihet e, ma ne indjerët e përshitët e, pasa ne i hohët. Kypi thot, Allah hili, por zotin, apo ma prej një copë që aty. Thot, po mërë ja preu, e tha veç shkru mi kej që to, qka ke, që am ke kaldu, qysh duhet me i bose, unë haroj valoj, nuk i bojnë men. Edhe ne, që e mur ka sofi ja qiti atë mishin, dhe me kja qiti me një fan najloni, ky jaroni e mur mishin e, dur pe idere, po shkor për katon. Edhe e mur ky jaroni mishin e onis për me shku në katon. Ty shku rrugës, një qenë ju afru, pimerer, dhe tja kop najlonin me mish për e vloh, tiki. Kur ju anë pithot, kur e patha, e, shko mërë mas, nga mas qenë që ta mur mishin, Këj jaroni jun, pi thot, hajtë për e ne të shkon, se aj nuk e ka letër me veti, unë e kom letër në gjep, aj nuk din me hungër po letër. Ke kom. Po, ku je, mëre, pëtrit, mëre? Po, lebre, po, shumë. Po, sajnë më të gjithë. Po, lebre, zemë të gjithë, të spullë me gjithë, ku marru dere, mur. A që ty ku ka eroni, ata? Që kjo? E, që kjo, që kjo. Që kjo? Hajtë të ngo! Tunga djeta. Kërë që e burë, si këtë furë, ashtë të shtia, së përdi me gjithë. Me që se bëhenë, që se shtë nga me të bëhenë. A lebre, po, shme zë. Hajtë të ngo! Tungo! E, mërë me të. Për lipin hapë. Aji, unë rëshë jasë, dhe shamë të brejtë. Pale me. E, që ka në bonë i shkau. Së po ka njerë me konë, atë dy fjallë më ndru. Dita, i doshër i zëtë një drejtar, derisa isha duke punuar në depon për paketimin e vojt dhe sheqerit, me konfirmuan para pak qase se me keni ftuar në zyren tënde për të bisetuar për disa probleme aktuale rreth furnizimit. Hëllë kojen! Dhe përgjigjë vetëm në pyqe që ti bajon. Ashtë e vërtej se i ke thënë depoisit se ashtë rancë? Po. A i ke thënë se ashtë budalë? Po. A i ke thënë se është gjoha gjallë? Po. Po. A i ke thënë se është shizofren, debil, hoshtapler, maniak, degenerik? E jo, pa shanonën, pa drejtar, pa adinçka, prej të shkru i edhe që ko, edhe të shkoj t'ja falë. Dinjashën! Që vëllë që këtë? Që, veç një mërë dhe shtabikjerit dhe ishtu. Ja, ja, ja. Shurë më dhe këtë? O, sot një ja u ljudhe!
O, jo, jo. Po, që shje? A, mirë, mirë, a gjete jaroni të na? Po, gjete jaroni që këtu, po, kësi, masi të kje maraklin muhabet, po. Po, po. Po, du me të galzu një mesile. Bere një gojë, me që afi unë një valla gjithë një të në një me bërë muhabet që tu. Në kolle. Kësirë, nga kënina. I shko një njeri, po, edhe kur s'kish pa breshk. Që, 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 që. Edhe shen një her një breshk. Po? Edhe thot, që me laqja. E shoki tia këthem dhët, dhët mja kallë një qiri për mi shpinë. Që, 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 që. E marin dhe lëqe, ja qesin për mi shpinë, e marin qirin, e ja kallin qirin. E aja breshka hece, hece, shkën në një pëjatë. Po? Edhe e kallë pëjatën. Kejt e kallë pëjatën. Ma bre bu. Pa, pa, e kallë pëjatën. E i shkallë pëjata, e i shkallë edhe gjysa ati katunë. Që, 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 po fletë. Ata katunartë aty ishin kontrash për i mene. Po? E s'qëhët kërkush me shukë. Po që, mëre? S'qëhët me shukë, bre burë. Edhe njoni, thëtë, me laqja edhe kallë vetë edhe shumë vetë. Që, po, shë, zëtë, më dojë, kur të batanikit betinë. A, mëre vetë. Paj, që, dhe që. Tu nga. Paj, tu nga tjetën. Ruga mori që, hej, që s'ka t'i njeri, dornon që që një mund, që e një qënë. Aj, tu nga tjeta, po, me t'pira. A, dhe këta, serius, tu me cilje ka. Mos ke frikë, të lutem, po çdo gjë është në rregull. Po. Zotni shef, do të shihemi sonte patjetër, po. Zotni drejtar. Tu nga dieta. Zotni drejtar. Mirëdita. Mirëdita. Unë një kohë të gjatë punoj në firmën e ju, edhe një kohë të gjatë punoj për 3 veta. Edhe kisha pas dëshirë më lut, çfarë kish bëu me marrit rrugën pak. Dëgjoj djalin. Gjendja ekonomike është jashtë zakonisht e vështirë. A, po. Pastaj, edhe kjo gjendja politike nuk është në regull. Ma vjen shumë keq, nuk mundem me të arritë rrugën. Por, adin qka? Mi thuaj ti emrat e atyri dy të tjerve, unë i qesë prej pune me njëherë. Pasha zotin cari, valoj, po një publiku në Gjermani, në Zvicrë, po donë shumë, për një merë edhe bombe po dohë, është edhe kështu, e, kanë thunë që shpema në formën? Shif miku im, unë kam disiplinë profesionale, nuk pi raki, nuk pi duhan, flej herët, para se të flej e pi një gotë qumsht, pa tjetër edhe gjinastik boj? Valoj, dreqjek, po kësi, me këta kolegë që shpeqan? E, pasha familjen, pasha kryte nënës, pasha këndu shtebre, nuk më interesa bre mu kur gjo pës profesionit tembre. Qa për më interesojnë mu qa bojnë holki qa tha filoni, qa boni filoni, që shu vesh filoni. Ja, mire, mire, mire. A, budali, ta vesh i shkur, ta dulë co laka, qa për më interesojnë ato pun. Va, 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 bravo të koft, asë një pehonës e ki. Ja, yeah, kam një. Qka? Rej, kapak. Ska problem, ditën e mirë, mirë. Mirë dita, ju kohë. Dita, ju tri urë vërëne. Po na duhet pronori firmës L.I. Company. Po, për nga vjeni ju zëtri? Na? Na jem të lopit, po... Parkojësisht përnojna në botën e jashtë me në Milonë. Milonë.
Po, ta shpreke kem qenë një dugoj tre në qendrë qytetit për njërës. Për që shofar kasetash. E jem t'interesu për kaseta treja t'paqta dhe me video, filma, CD-ja, gjitha llojet e kasetave që ekzistojnë. Po si që për shqip një zotrinje të gjitha i keme, edhe të gjitha me kvalitet shumë të lartë. Doni me pakic apo me shumic? Me shumic tyve. Urdhroni vizit kartën dhe shkoni në depo. E likut, dhe me N, N, I, LNI Kompani. Mos harroni zotrin, me LNI Kompani s'osht mahi. Absolut. Ditën e mirë dhe na vizitoni prap. LNI Kompani. Rupa ka përë unin ty dhe s'o mahi. Detit i ka hije vala, e burrit i ka hije fjala. Trimëria nuk fitohet të ju fal e të ju lut, por të ju nal e djeg barut. Burr është ai që ka besë njerëzi, e jo ai që ka hije shi. Venet të doshër, si pas shpolje, u paracit një numër i madhën zënesish dhe në zënesish në sesionin e kërët. Pas punës seleksionuese apo kualifikuese, ja ju që jeni të pranishim me këtu, jeni pranuar në përbërje të kërit të shkullës fillore Hasane Karisjeli, të cilin dhe ta odheqi o arsimtoria juaj Hajrie Kalanica. Nese ka dikush për të pyetur edhe çka, lete urderojnë. Arsimtare, unë si jam paraqitur fare, asë ka marrë pjesë ndo një herë në seleksionim. Ti vion në shkollën e muzikës, prandaj edhe s'kishte nevoj. Arsimtare, mu kështë për veti ma shumë ma rock, me kënduna e rap, soul, ose hardcore, me një protektorat ndërkomtar si faz kalimtare. Me talentin e tanë të lindur e ti ke posur e për parësi i qënë, dhe me thonë e kime të lene. Dirigente, me ndova se ishte fjala për ndo një folklor. E sa për kar, me siguri dikush dhe të më ketë nga të ruar në këtë shoqëri. E rira hatë vojtë. Kene dimi, korale ndihemone për gjithë seksione në të nëse. Këtësi, nëzonsa, këtësi, nuk ju kam eftuar këtu me zërë. Arsimtare, a du të marrim pjesë të fash dirigente në festival? Pu, në festivalin e komëtor të kureve. U, kam pregaditur një program të larmishëm, karakteristik dhe tërheqës. Gjithsej kemi 5 konkurrente, si atu në nga kompozitorët e klasik të botës, të kompozitorëve nga Unioni Shqipëria dhe të autorëve kosovorë. Ky repertuar na garanton sukseset e plotë në finale, që do me thonë shpresaj se do të ndonë edhe vendin e porë. Por, pika kryesore, puna obliguese është himni i ri me titull Nëse Sës. Të kompozitorit të ri, Prishtinas
zëtit pjesen ljakna. Kjesh? Ljakna? Ishtë më ljakna dhe porreve, ajte më ka vëzumër. A ka par teksti që ke par kongë, korale? A ka shkru vla tekst këtu në e kosha? S'ka shkru kër kosha? I, mërgur. O, harruva t'ju them, se autori është poeti i talentuar e shatarak zëti Memish Kamishi. Teksti është fo e kry ritmik që më dani jo mami. Dang, buk e lang, niste sos, buk e kos, ndal e et, ndal e et, buk e spet, se buk e spet. Po a kënë dëj edhe melodin, so për ta shijuar. Wani ding e dayang e buke layang e yang e Wani mi se pos pomar buke koyo Ondale e pomar zane Na i diluhet
autori, compozitori, etier, etier. Oh. E si do të shkojmë në Evropë? Me langë kost e speca? Tani po hytë në vitin 2000, a na në këtë fare teti tortës nuk mundemi më shku asë në Macedoni. Asë në pare, ne jemi nga kodra e klimave. Langu nga ka dojtë për hundema. Me zë spresëm të naritët pak sa standardi. Kosi e langu nga ka ngryrë bakun që 10 vjetë, a nuk do të ishte më mirë, si kur ta do vendonin me najpitë. Ku, ku, krejt trupit na vjen era speca e patliqona. Aman e shuk e shuqe, që mu kini drejtu e mu e mare. Une nuk kam sa i për tekstin, une nuk e kam shkru tekstin. Qune, eqim unë i qofës, aman. Pse që kam menëshit me prit për këti pajetit kusho kë, kamishja me mishja kusho kë. Edhe prej një farë kompozitorit, si Hysen Laknase. A vë një korit të shkolle që quët Hasan Kërcel. Qfarë papakje? Prej një arsitore dirigjetës e Erika. Njëtë mom, qëtësi! O, nuk dëra i kësi ofendime. Dëni të mesemi himinin, apo ja? Jema! Lutëm të! Dirigente, më të zonë. Shok dhe shoqe, keni vetëm pakës durim. E kam një propozim. A mund të ndrojmë fjalet e tekstit? Po mendoj se kjo është ideja më e mirë dhe më patlume për korin e shkollës tonë. Melodia kongës për ju pëlqen, po tekti